Adhuruesit e basketbollit, mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në asistin e 391. Është kjo epizodi i fundit në këtë sezon, ku asisti u kthye pas 7 viteve pushim. Sonte, sikur se po e shihni, nuk jam vetëm. Antigona na është kthy prej detit, prej Vlorës, aty ku ka qenë me programin e mëngjesit të orës 7. Kështë kanë vetë, a ishë ma mirë vetë? Jo, na ki mungu. Edhe shikuze ju ki mungu. Kështu që jemi së bashku për të përmbyllur ato që tha dhe Antigona, edicionin e 7 asistit, në fakt mungesën për këto 7 vite dhe edicionin e parë pas rikthimit në Art Motion dhe në Klan Kosova, dhe po më duket se edhe Art Motion dhe Klan Kosova si vetë kanë shkaktuar revolucionin në basketbolin kosovar, duke e rindezur atë flakën dhe pasionin e humbur për basketbolin ton. Pra si vetë me kthimin e asistit dhe transmitimin e mbi 230 ndeshjeve të basketbolit të Superligës, Ligës së Parë, Ligës së Femrave, U18, U16, pastaj Champions League të FIBA-s, FIBA Europe Cup dhe natyrisht edhe ndeshjeve të reprezentacionit të Kosovës, brenda vetëm një edicioni. Pra Art Motion dhe Klan Kosova kam bërë punën që gjitha televizionet dhe platforma tjera televizive për 7 vite nuk kanë arritur të bëjnë, edhe plus e kemi rikthyer asistin, pra me të vërtet ka qenë një edicion pak i vështirë, mirë po shumë i lezeqëm, dhe ky është vetëm fillimi. Por kjo nuk është e tëra. Art Motion dhe Klan Kosova kam bërë edhe një tjetër revolucion, duke transmituar për herë të parë Streetball Kosova në të gjitha ngjarjet live. Ishin 7 gara kualifikuese, në të cilat u transmituar në Art Sport 3, kurse ajo ndeshja më e veçanta, pra superfinalja, është transmituar dhe në Klan Kosova, dhe në veçanti super spektakli deri tash i paparë në vendin ton, Dunkin Devils, por unë propozoj që gjitha këto t'i shojmë në kronikën e përgatitur tani. Ditën e martë, karvani Streetball Kosova 2019 vazhdoi me ndalesë në qytetin e Prizrenit. Në gjysmëfinalen e parë të këtij qyteti, Bero Kingdom poshtë Real Tirana 19-15 dhe u plasua në finale, përderisa Shmejkat në poshtën Court Rulers me rezultat 21-10 dhe u ndeshën në finale me Bero Kingdom. Pas një ndeshje të jashtëzakonshme, fituan minimalisht ekipi i Bero Kingdomit 16-15 dhe u kualifikua për në superfinalen e Prishtinës. Ndalesa radhës e Streetball Kosova 2019 ishte qyteti Gjilanit. Atje nga 6 ekipe, 4 prej tyre u kualifikuan në gjysmëfinale. Air Force One mposhti ekipin e Nice 18-12 për të arritur në finalen e Gjilanit, ndërsa Proeng për Lepnica mposhti Prishtinën 3-3-13-14 për të luajtur në finale me Air Force One, përderisa në finale Air Force One mposhti ekipin Gjilanas 14-9, por këta të fundit u kualifikuan për në superfinalen e Prishtinës. Ndalesa e para fundit e Streetball Kosova 2019 ishte qyteti Mitrovicës. Nga 5 skuadra të paraqitura, 2 prej tyre arritën në finale. El Bistro House dhe Air Force One luajtën në finalen interesante të Mitrovicës. Në fund, Air Force One gadhnjeu 21-14, por El Bistro House u kualifikua për në superfinale. Krejt në fund, ndalesa e fundit për si vjetë e Streetball Kosova 2019 ishte qyteti i Pejës. Në Pej, që ishte një nga turnet më interesant si vjet, nga 11 ekipe, 4 prej tyre arritën në gjysmëfinale. Në gjysmëfinalen e parë, Shmejkat e Prizrenin poshtën Air Force One me rezultat 21-11, ndërsa në gjysmëfinalen e dytë, Bero Kingdom mposhti King 039 21-18. Në finalen e 5 u takuan dy ekipet nga Prizreni, Shmejkat dhe Bero Kingdomi. Në këtë finale, Bero Kingdom poshti Shmejkat 14-11, por Shmejkat u kualifikuan në superfinale. Me turneun e 5 përfundoi edhe rrugtimi Streetball Kosova 2019 në për 7 qytetet kryesore të vendit, për të lënë hapur rrugën superfinales së garës në Prishtinë. Të djelen me 28 korik në zemër të kryeqytetit me super show dhe super spektakl, gjë së bashku kremtojmë. 20 vjet liri dhe 20 vjet muzik, djel dhe knaci streetballi.
Superfinalja deri tash më atraktive, më spektakulare dhe fantastike ju sjell. Super show, shumë lojra për publik e fëmijë dhe ndeshjen e vërtet VIP. Dugozhin Lipa, Damir Mullamerovic e Buja Loci, Deran Stavileci e Dardan Sejdiu, edhe Valbona Bytyqi e Elvira Dushku, edhe Ajka e gjitha ajkave. Super mysafirët, super atraksioni botror, deri tash i papar në vendin ton. Dunkin' Devils. Fluturime kozmike dhe atraksione fantastike, ekskluzivisht vetëm për ju. Në natën që shënon 20 vjet liri dhe 20 vjet muzik dhe knaci i streetballi. Natyrisht, ndeshjet e tetë atraktive të 12 skuadrave më të mira që në superfinale për 3000 copa të buta dhe vizën për Ljubljana Challenger 2019 luftojnë. Plus, për herë parë në histori, gjitha garat non-stop live në Art Motion dhe superfinalja në Klan Kosova. 20 vjet liri, 20 vjet muzik dhe dhe knasi streetballi. Shihemi te veni. Pasi kaloi 1000 kilometra duke organizuar garat në 7 qendrat më të mëdha të Kosovës, edicioni 20 jubilar i Streetball Kosova përfundoi me superfinalen e 28 korrikut në kryeqytet. Të dielën 6 skuadra kosovare dhe 4 skuadra të ftuara nga jashtë luftuan për 3000 copa të buta dhe kualifikimin në FIBA 3x3 Ljubljana Challenger. Të dielën që nga orat e para të mëngjesit filluan përgatitjet e organizatorëve për superfinalen e edicionit 20 të Streetball Kosova, që si vjet ishte më spektakolari i organizuar ndonjëherë në vendin tonë. Për pos ndeshjeve të zakonshme, në superfinale organizatorët ishin kujdesur edhe për zbavitje të publikut, duke bërë që atmosfera streetballistike të ishte jashtëzakonshme. Edhe pse në short ishin përcaktuar 4 grupe me nga 3 skuadra, ekipin nga Mitrovica El Bistro House dhe ekipin nga Gjilani Proen për Lepnica nuk u paraqitën në superfinale. Ndeshja e parë superfinale se vlefshme për grupin A ishte ajo ndërmjet Split Statisit dhe ekipit Shmejkat, dueli cili u fituan nga skuadra kroate 22-11. Në duelin e dytë atë grupit B u ballavaçuan maqedonasit Erson Fragment, që u shpallën kampionë garën e Prishtinës dhe kampionët e vitit të kaluar Deportation, duel të cilin e fituan këta të fundit 29-10, pas një loje dramatike që nga fillimi e deri në fund. Gjiroja e dytë e grupit A vazhdoi me duelin dhe Answer Shmejkat, por që u fituan nga ekipi Prizrenas me rezultat 22-18. Më pas garat vazhduan në ndeshjen e grupit D ndërmjet Nord Gjimit dhe Deportation, që u fituan nga ekipi Malazez 22-12. Pas këti dueli ishte momenti i argëtimit për publikun dhe agoni zgjodhi dy djem, të cilët zhvilluan një ndeshje atraktive mes tyre, duke entuziazmuar publikun e pranishëm. Edhe pse atmosfera në sheshin Zahir Pajaziti kishte arritur në kulminacion, fillimi i rreshjeve të shiut bëri që për vazhdimin e garave, karvani i Streetball Kosova të zhvendoset në pallatin e rinizës të sporteve. Pas vendosjes në pallatin e rinizës të sporteve kishin mbetur vetëm edhe 4 ndeshje dhe më pas do të përcaktoheshin ndeshjet gjysmëfinale. Në ndeshjet e fundit të grupeve, Split Statisti arriti fitore bindëse ndaj ekipit nga Shkodra dhe Answer 21-9, G Unit mposhti pa të lashë ekipin Prizrenas Bero Kingdom 21-10, Air Force One fitoi ndaj Kerasanit 21-19 dhe Nord Gym triumfoi ndaj Air San Fragmentit 21-15. Dhe fituesit e 4 dueleve të fundit në grupe arritën të asigurojnë gjysmëfinalen, e që ishin Split Statisti, G Uniti, Air Force One dhe Nord Gymi. Para ndeshjeve gjysmëfinale ishte radha e performimit të parë si mysafir special nga Dunkin' Devils, të cilët kënaqën të pranishmen për pjesët akrobatike. 1800 live performances in 47 countries all over the world. They are Guinness World Record holders for the highest front flip slam dunk and the longest slam dunk. And this guy, with Blondie guy, his name is Leonard Dollar. And Leonard Dollar is the son of a famous ski jump Olympic vice champion, Tomasz Dollar. Okay,
So let me introduce the guys. Leonard Dollar. Just say wave. Petar Kokal. And the doctor, Matej Debevec, with the nickname Devili, Petar Kokal, nickname Cox, and the leader of the team, Tadej Šolar. Šole. Remi, muzikën e tyne, e bon gati. Shoja zonin. Okej, okay, hajde shkojmë ritëm. Hajde shkojmë ritëm. Ti përkrahim. Oj, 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 oj. Dollar. And the next in round is Matej Debevec. Ay. Shit happens. And Tadej. Ej, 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 ej. Leonard and Petter. Oi! Again, our doctor Matej Debevec and Tadej. Shkojmë, gjithë bashku. Nord Gym. Come on, where's the applause? Hey, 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 hey! They are really dunking devils! I don't need applause on my phone. Dollar, Cox, Neveli and Šole. This time.
shkojmë një për kraje. Edhe më të madhe. Hop, hop. It was this close. Leonard, Peter, Matej, and Tadej. One more. Are you having a good time? Dunkin' Devils? Having a good time? I need to call you code beer. I did it for crime and I'm a fort. Dunkin' Devils. Hop, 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 hop. Oh, backflip from the Tade. Edhe kemi. Yes, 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 yes. Ajo e cila është duke u përkujdesur në hotelin City in Prishtina për ushqimin e Slam Dunk, Dunkin' Devils. Mosu tut, me shriri, ma e topi nal. Hajde shkojmë me një aplauz madhë, me një duar trokitjet madhe. Këto nuk e keni po kur njëtën e juj. Dunkin' Devils! A dhe Zoja! Falderit shumë! Një duar trokitje për Dunkin' Devils. Falderit shumë. Do t'i kemi për sëri me shumë atje për specialitete. Dunkin' Devils will be back just right after the semifinals. And now I will kindly ask Split Status and Nord Gym. Split Status, white shirts, Nord Gym, blue shirts. Gjysmë finalja e parë, Split Statisti me Nord Gymin, pra kampionët e vitit 2018, Split Statisti, kampionët aktual, mbrojtësit e titullit të kampionit nga edicioni kaluar, dhe Nord Gym, fituesit e edicionit të parë të Streetball Kosova International 2016. So two winners, the first winner of first Streetball Kosova International Edition, Nord Gym, will be playing with blue shirts and Split Status reigning champions, our friends from Croatia. Shirts, please, that is white shirts.
Në gjysmëfinalen e parë, ndërmjet Split Statistit nga Kroacia dhe Nord Gymit nga Bullgaria, fillimisht skuadra bullgare nisi më mirë ndeshjen, duke krijuar një avantazh dhe diferencë prej 3-4 pikësh, por në 5 minutën e dytë të ndeshjes, kroatët u rikthyen fuqishëm në lojë dhe me përmbysje rezultati mposhtën ekipin bullgar për të kaluar në finale të superfinales së Streetball Kosova International 2019. It's a Nord Gym ball. Topi për Nord Gymin. Luftë e madhe, 17 me 17, nga një pozitë e vështirë atje, Kalitena lufton atje. Lëviz me Chris Cross, Tetshe, Kalitena edhe një herë për 2 pikë, nuk ka shënim. Luftë e madhe, Markoç. Edhe 30 sekonda, 19 me 17, dyshja e përfundon krejt, nuk e përfundon. Tentimi Markoçit deporton duje for the finals. Një duar trokitje e madhe. Split Statistin dhe end the Nord Gym. Edhe një duar trokitje për Nord Gymin, guys. Great game. Split Statisti është në finale dhe tash G-Unit dhe Air Force One. I like digging holes and hiding things inside them. When I grow old, I hope I won't forget to find them. 'Cause I've got memories and travel like gypsies in the night. Në gjysmëfinalen e dytë, ekipi Malazez G-Unit u ndesh me ekipin e fuqishëm nga vendi ynë, Air Force One, duke bërë që edhe në këtë gjysmëfinale të ketë konkurrencë të jashtëzakonshme, ashtu si në të parën. Me ekipin Malazez që kishin më shumë nga loja, Air Force One vazhdimisht ishin në rezultat kundrej Malazezve që ishin në avantazh të ngushtë në 5 minutat e para, ndërsa në 5 minutat e dyta G-Unit luajtën më sigurt se Air Force One për të arritur fitore 21-14 dhe për të kaluar në finalen e superfinales së Prishtinës. G-Unit. Pra kemi reprizën e finales së vitit të kaluar ndërmjet të Split Statistit dhe G-Unitit. Pra tani kemi edhe shohën e dytë dhe final të Dunking Devils. Dhe njëherë e kemi shohën e Dunking Devils pra akrobatve me fan botnore të cilë kanë performuar në 1800 vendet në 1800 performanca live në 47 shtete. Shteti 48 është Kosova, janë kampion dhe rekordmen të Guinnessit sa i përket akrobacioneve, saj përket ekzibicioneve energjike me ngulitjet në ajer. Mbi 100 milion shikues në mbarë botën i kanë shikuar shohat e tyre. Pra tash e 6 vite që nga viti 2013 Dunking Devils janë një prej atrakcioneve më të mëdha botërore. Pra edhe një herë pra Dunking Devils. The world famous acrobats with a track record of more than one.
Pas përcaktimit të finalesve, nisi edhe show i dytë i slovenëve Dunkin' Devils, të cilët edhe në performancën e dytë dhuruan spektakël të papar në vendin tonë. 800 live performances in 47 countries all over the world are in Pristina. Their main show and entrance, Leonard Dollar, HY Tour Dollar, Peter Kokal, HY Tour Cox, Matej Debevec, Develi, and Tadej Scholler, Schole, will be performing a second and main show tonight. Adin Eduard Trokiti e madhe për Dunkin' Devils. Peter Kokal, ai, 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 dhe Tadej Scholler, Dunkin' Devils. Hajde, shkojme për krahje, hajde, bajmë ritmin. Ai, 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 ai. They are a real devil. Dreshtrit e vërtet të ngulitjeve akrobatike, Dunkin' Devils. Katër shija, Leonard, Peter, Matej dhe Tadej. Hajde, shkojmë. Bajnë ritmin. E di që... Vendor Cup, për mrekulli, Tadej Scholler. Hajde, shkojmë. I përkrahim. Hajde, publiku. Publiku po flan. Ai, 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 ai. Oi! A real not ski jumper, but a high flyer, Leonard Dollar. Ai! Një atrakcion, kozha i rezikshëm. Hajde, shkojmë një duar trokitje, për këto ju duhet për krahja e gjithnesh. Djema, kjo është kozha i rezikshme. Hajde, shkojmë, me për krahje. Tadej dhe publiku, një di që është vonë, po halë asë kemi ra. Shumë, shko, opa. Aha. Hajde, shkojmë. Bajmë ritmin.
edicionin e 20 jubilar të streetballit kosovar. Shkoj me një përkraje të male i lutëm. Pika e fundit, ju kësha lut për një duar trokitje të madhe për Dunking Devils. Letani ndeshja finale
ndërmjet të Split Statistit dhe G-Unitit, që është faktikisht reprize edicionit të kaluar, finalës edicionit të kaluar. So, now we have the final game between Split Statist with white shirts and G-Unit with blue shirts. Actually, this is a repeat of last year's finals, where Split Statist beat Norgjem. Pra qysh do tjetë si vjet, do të shohim. Pas 10 minutave finalit të edicionit të 20 jubilar të streetballit kosovar, pra adrues të streetballit kudo që jeni, si vjet e përfunduam rrugtimin ton prej 1000 kilometrave në për Kosovë, në 7 qendrat kryesore, fituam 8 ekipe dhe 4 nga ja. Pas shumë e shumë ndeshjeve të jashtë zakonshme të superfinales, erdhe edhe momenti kulminant i superfinales së Prishtinës. Në këtë finale të përmasave ndërkombëtare, u përballën dy ekipe titanësh me provojë të madhe në basketbollin 3-3, siç ishin Stati Spliti dhe G-Uniti. Të dyja ekipet hynë në fushë me misionin fitoren, por vetëm njërës do i takon të epiteti i më të mirës. Për kundër rivalitetit në parket, korrekësia të dyja ekipeve, si për çudi, ishte nivelin më të lartë të mundshëm. Krejt kjo edhe fal punës së paloshme të organizatorëve të turneut me ekipet para nisjes së sfidës. Ekipi G-Unit nga Mali i Zi nisi shumë mirë ndeshjen finale ndaj kroatëve nga Spliti. Kjo bëri që këta të fundit ta ndjekin rezultatin deri në fund, por malazezët deri në fundin e ndeshjes e mbajtën avantazhin minimal dhe nuk juan t'ju rëmbej fitoria. Në fund, ndeshja madhe finale me plot merit e arsytoj epitetin finale, e që përfundoj me shifrat e ngushta 17-19 në të mirë të G-Unit nga Mali i Zi. 16-19 dhe do të zgjatë deri në mesnat, adhuruës të streetballit. Ju falënderit që ishit me ne edhe në këtë edicion të 20-tin jubilar të streetballit kosovar. Qëndroni me Klan Kosovën, Art Motion dhe Jona Jetin. It can only be one world. It can only be one. It should only be one love. It can only be one. Can only be one champion. Pas triumfit, G-Unit në kativari Mali të Zi në Streetball Kosova International 2019, kupën e fituesit e ndahushim si e Shtubla, ish basketboliste gjeneratës së artë e universitetit, dhe tashë 30 vite lojtare dhe trajnere në Sloveni, një herazi antare reprezentacionit e Slovenis për veterane, ndërsa cekun e super shpërblimit prej 3.000 eurosh, u adhuroj duajeni sportit kosovar, profesor Arsim Femio, duajeni sportit të Kosovës dhe kryetar nderi Streetball Kosova. Duhet teksuar se si vjetë gjitha garat për herë të parë në historiu transmetua në platformën më atraktive dhe më ekskluzive në Kosovë, Art Motion.
ndryshën, kurse superfinalja u transmitua edhe në televizionin numër 1 në vendin tonë, Klan Kosova.